Faina ka Berisha, edhe në 8 mars. Festa ndërkombëtare e gruas do të jetë ditë proteste për gratë socialiste. Njoftimin e ka bërë të ditur antarja e kryesisë së PS-s Lindita Nikolla. Zonja Nikolla, që ka shprehur her pas here shqetësimin e grave socialiste në lidhje me gjuhën fyese që përdor kryeministin ndaj grave deputete në kuvend, ftoi të gjitha gratë të bashkohen protestës në mbrojtje të dinjitetit fëmijor. Të shash me fjalët më të ndyra, bashortet e nënat e kundërshtarëve të tu, jo në rrugë, por në parlament e në këshillë të ministra. Në 8 mars, gratë shqiptare do të protestojnë me forcën për t'i thënë ndal gojës së shturur të këtij burri kryeministër që flet shumë për respektin për gratë, por që si askush tjetër në historinë e këtij vendi shan shpif ofendon dhe mallkon të gjitha gratë dhe nënat në këtë vend. Protesta e grave socialiste vjen pas shqetësimeve të vazhdueshme të kësaj force politike për gjuhën e përdorur në kuvend nga kryeministri Berisha ndaj grave deputete, por dhe ndaj motrave dhe nënave të deputetëve socialistë.